E njëta që ka ndodhur dhe me digitalizimin, mendoj unë, që shpejtësia me cilën është synuar, dhe këtë variabël e kam të vështirë ta shpjegoj pse ka i shpejt, qartë. Janë bërë shumë pak investime. E ke vështirë se mund gabosh në për... Jo, e kam të vështirë se kuptoj për shembull se përse duhet i hequr me shpejtësi kaq të madhe, për shembull, kontakti i njerëzve në fizik, shërbim. Kontakti fizik. Po, pra që ti ke nevojë për një shërbim diku dhe s'duhet të dalë asnjëri përpara dhe gati kjo quhet erezi, duhet vetëm përmes sistemit digital kur digitalizimi i shoqërisë dhe mbrojtja. Pra e quan disi të parakoshme? Nuk ka qenë në proporcion të drejtë. Mund ta përdorim termin i parakoshëm gjithë ky jo, ekspansion për të kaluar këtë etapë? Unë do të thosha pa justifikueshmërisht i shpejtë. Qartë.